Si e keni njohur Josefina Topallën? Kam punu për me nxjerr deputete. Unë kam marrë një mes të madhe. Më bën rruga Dëbraçe në ato ishin socialista. Votoshin të majtin. Edhe i thare që kjo ishte punojse në Institut Misrit, kjo na punu bashkë. Ta japni votin. Në shtroi rrugën e kryesore të Dëbraçit. Ishte katastrofë në atë kohë. Balt, gropa, son. Na kena dalë, kena gjetë sponsor, kena mbledh parat për më shtroi rrugën, rruga ushtrimit. Me ç'a dole? Me çfarë ke lëviz? Më kam punu në polici financiare, duke kam punu. E kena shku me makinë tonë, e kena mbledh. Kanë sponsor tonë, se u privatizu zonën dhe Serali u kthy, u morën report të u bënë private. Pa keni dalë me mikrobus? Policisë? Me makinë kena dalë, kena shku, kena mbledh parë dhe ushtru rruga Dëbraçit. Ajo mori votat, e doli deputete. Tani si i morët? Me presion apo se kur shkon me makinë policie është pak? Në atë kohë që thashë edhe nana. Apo kishin dëshirë njerëzit? Ja. Ka kanë makina pak ato, kishin dëshirë njerëzit po tjetër. Njerëzit kanë dhuru, për shembull, më një ndër tha kanë Servet Libohova, nuk e di a gjalla, ishte blej fabrikën e letrës. Sa e kam shku, ton kanë thonë, për çka keni dalë, kena e kallon. Ndihmojnë atë punë, për me dalë shkudrania jonë, me dalë shkudrania me kanë përfaqësuar na. E çan kursy njerëzit, se e kanë dashur demokracinë. Dhe fitoi në Dobraç pastaj. Ja, fitoi, mori mandatin e parë. Pavarësisht se ishte një lagje e vështirë. Arriti që të fitoj. Ka fitu. Mandatin e parë, mandën nuk e di, mrapa se kam bërë dalë migracione, se di që ja zhvillu puna mrapa, bani karrierën e vetë.